Ky emision mbështetet nga Biohit. Përshëndetje të ndëruar shikues, po takon edhe sot me mua Mirjetën në familja ime, kur flasim për stilin e jetesës, besoj që si cili nga ne kemi ndryshën, do njëherë nuk i përfilim të gjitha regulat të pushojmë mjaftu shumë, të ushqehemi mirë, të kemi edhe, do thot, trajtime të ndryshme, fizikale, kështu, edhe me sport të miremi. Andaj, si shkaktari kësaj, mund të kemi problemet të ndryshme shëndetësore, disa nga ato janë edhe problemet pra neurologike, ku ne sot do të flasim për trajtimin e tyre. Kam dy të ftuar që do të flasim për këtë temë, është zotëria Arbanes Majuni, fizioterapeut, dhe Gresa Aliu, ergoterapeute. Albiona, si çdo herë tjetër, ka përgatitur materiale që do ta kompletojnë këtë emision. Përshëndetje Albion. Përshëndetje për ty Mirjeta. Mirëseardhës, edhe ju sot me që keni pasur shumë takime edhe në teren, na mundesh më atë kush fana ke përgatitur për këtë temë? Po Mirjeta, faleminderit, profesionistët kemi mjaftueshëm, por tash fundi po zhvillohet dhe po praktikohet edhe një fushë e re, ajo është ergoterapia, e cila pra më saktësisht ju ndihmon personave me aftësi të kufizuar, por edhe atyre të cilët nuk kanë ndonjë veçori të tillë. Sidoqoftë, ne kemi vizituar hendikosin për të parë se çka në fakt në praktik po ju ndihmon atyre. Ndërsa sigurisht që kemi edhe një kronik tjetër. Po, ajo ka të bëjë me botën, me siguri se si e cili është sporti më i preferuar ndoshta mas gjithë këtyre aksidenteve apo çka do tjetër që mund të kemi. Padyshim ç'është shum mund të themi që është disiplina e notit ajo që ju ndihmon këtyre personave që të arrijnë një sukses, kështu që ne përveç kësaj kemi zhvilluar edhe disa të tjera, të cilat besoj që shikuesit do i shohin përmes kronikës. Dhe ajo që hap edhe këtë edicion të dielave është këshilla. Po Mirjeta, në fakt janë shifrat ato të cilat na bëjnë të ndihemi keq, por depresioni është çdo ditë e në rritje, sik tek fëmijët, por edhe tek të rritrit. Kështu që përmes kësaj këshille do kuptojmë se si të veprojmë me fëmijët tanë atëherë kur veç fillojnë të shfaqin shenja të cilat i shpihen drejt depresionit. E që prindrit duhet të kenë shumë kujdes në këtë pikë, ti vrej ndryshimet e tyre emocionale. E besoj që përmes këtij materiali do ta kuptojmë se në fakt si të sillemi me ta. Unë jam Arjeta Ukeli-Gojsh, që jam psikologe, sot do të flasme për ankthin social në përgjithësi, për këshillat, ndaj prindve të cilët kanë nevoj për me ndëgju për ankthin edhe qysh me qas fëmijëve të tyre nëse ata përjentojnë ankth. Mirë po para se me hytë të këshillat, kështë do është pak me bani për mbledhe se qëfar është ankthi ose si manifestohet ankthi. Ankthi social është një ndjenjë e panikot, turpit, frikës, apo ndjenja e asojnë se si përvlerësojnë personat e tjerë për rreth fëmijën kur bashkë vepron ose kur bashkë komunikon me bashkë moshatarët e tyre ose me personat tjerë të rritur. Disa këshilla për prind cilët ballafaqohen me ankthin e fëmijëve çdo ditë është fëmijët preferojnë të rrohen se të kenë shumë dashni, t'i përqafojmë, t'i ledhatojmë, andaj t'i ulim të prehën, të këshillohemi me ta, të mundohemi për shembull fëmijëve të vegjël të cilëve është e pamundur me zhvillu një komunikim të mirë, për shembull të moshës 2-vjeçare ose 3-vjeçare, atëherë t'u bëjmë gjërat më interesante kur ta dorëzojmë fëmijën në këpsh, ose pi prindrit nën ose pi prindrit bab, pi baballarëve, edhe ta bëjmë më interesant ngjarjen e ambientit ku është fëmia, ta këshillojmë që aty ka dhe shok tjerë, madje ka dhe shoqe tjera, mësuesja ka shumë lodra që ty kanë më të pëlqy, edhe në atë formë e ngri fëmin që me hy fëmia brenda dhe mës me qajt. Madje duhet me lënë fëmin më shpreh, të shprehin ato që ka ta, po dojnë me thonë, sepse ata po dojnë me rezistu. Asnjëherë nuk guxojmë për flasim tash për fëmijët pak më të rritur që janë, me paragjyku fëmijët pse pe bën këto, ose qëfar për ndohet, ose keme shkuti se dësh me bo, ose keme folë se është e paqare që të dësh me folë, atërë nuk preferohen këto gjona, sepse veç rritët të dinë se aktit edhe fëmija, veç rritët për agjikimin e vetën, se qka kam i thonë edhe përveç anës tjetër, pjesa tjetër e
e kopshtit ose e shkollës, mësuesi janë këtë rast, siç kanë më thonë prindërit ose cili kanë qenë dashkimi për atë fëmijë. Kështu që inkurajimi më i madh edhe shumë i shpesht në për kopshtin dhe për shkolla, bashkëbisedimi për dhëljet, puthjet, për qafimet, e gjitha këto kishin shumë më ndihmu në fëmijë edhe me evidentu ankthin ose me largu komplet ankthin. Edhe në fund kisha më thonë që këshillat me psikologun kishin më qenë mjaft të dura në mënyrë që ankthi kur të rritet fëmija të mos vazhdoj të ketë ato simptomat të njëjta, pse jo përmes këshillave të psikologut edhe të eliminohet ankthi tërësisht. Tashme jemi në studio me mysafirët e ftuar të nderuar shikues, pra do flasim për trajtimin e problemeve neurologjike. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Jemi mirësuar, mirë se erdhët, Krisa. Jemi mirësuar ne. Jo rastisht e kemi përzgjedhur këtë temë, nga se shumë nga ne mund të kemi probleme dhe nuk dim se si ti trajtojmë. A mundesh fillimisht na tregu se çfarë janë probleme neurologjike? Problemet neurologjike futen në kuadrin e degës së neurologjisë. Këto dëmtime vinë si rezultati dëmtimeve të kokës, saksisht të trunit, shpesher vinë si rezultati sulmeve të trunit, pastaj dëmtimes të palcës korrizore, ku shpesher këto dëmtime si jelin dejtë dëmtime të nervave periferike, edhe pacienti pastaj ka munges të levizjeve, sjelive, apo munges të aktiviteteve jesore që ka kry si më herën jetën e ti të përdeshme. Shumë nga ne mund të kemi marramendje të kopaskoshme, mund të kemi dhimbje koke, të qafës e tjera. A janë edhe këto probleme neurologjike? Shpesher simptomat e sëmundjeve janë të njëjta, mirë po ekzistojnë mjek të ndryshëm, të lëmijëve të ndryshme të cilët i specifikojnë problemet. Shpesher jo një marramendje apo dhimbje koke mundet me qenë edhe problem neurologjik, për shkak se se i ka më herët simptomat janë të njëjta, mirë po ka shkaktor të ndryshëm që sjellin edhe dhimbjen e kokës edhe marramendjet. Ka edhe infeksion të ndryshme që japin këto probleme, mirë po shpesherë duhet me specifiku këto probleme dhe janë neurolog të ata të cëti specifikojnë zakonisht këto probleme. Po, në flasim pas pak për fizioterapinë, në dalëm pak të grejsa më nga spjegu për ergoterapinë dhe qëfar në fakt trajta? Ergoterapia është fushë e re terapeutike në Kosovë, do me thonë halo nuk është vetë se janë të gjithë të informum ose të mirë informum rreth ergoterapisë. Ergoterapia trajton aftësit e kufizuara, si fizike dhe ato mendore. Na do me thonë qëllim kryesore kemi pavarësin e klientëve tonë në të gjitha fushat e aktiviteteve tjetës përdetshme. Do me thonë të fillu me veshje, me ushqim, me tualet, e krejt do me thonë qka e përmbush jetën tonë. Si arrini një gjë të tillë? Është një proces të cilin na e ndjekim. Do me thonë, ku veç fillimisht na veç i identifikojmë problemet të cilat paraqesin vështirësi në arritjen e pavarësisë të klientët, mas ne e bojmë një plan individual për klientin dhe mandej për mes seancave terapeutike, do me thonë, të bu aktivitetet të ndryshme, na veç fokusohemi të qato pika për me i bo të mundshme me u kry prej klientëve. Lidhshmëria në mes të fizioterapeutit dhe trajtimit të problemeve neurologjike, cila është? Lidhshmëria shumë e madhe, pasi që mjekësia është vetëm një sinxhir shëndetësor që të cilët ne duhet ta ndjekim. Lidhshmëria shumë e madhe, pasi që shpeshherë neurologët i rekomandojnë që patjetër pas dëmtimeve apo probleme neurologjike që pacienti ka pasur, më njëherë rekomandohet që të trajtohet me fizioterapia apo të konsultohet fiziatri, cili fillimisht e cek planin e rehabilitimit, apo na jap protokollet të ndryshme të cilat duhet të ndjeku në bazë të stadeve të zhvillimit të smundjes apo problemit që ka pasur pacienti, dhe pastaj në bazë të protokolleve rehabilituese, në bazë të sinxhirit shëndetësor të cilit ne ndjekim, pastaj vimë edhe drejt të shërimi i pacientit në bazë të protokolleve apo në bazë lidhshmërisë mes neurologut dhe fiziatrit. A është rritur vetësimi, do thot, për të kërkuar shërbim nga profesionistët, si që jeni ju dhe i besoj që jeni multidisciplinar, grupi duhet të veprojë në një problem të gjeshëm? Po, normalisht veç ka fillu me u vetësu popullion rreth ergoterapisë, normalisht që po, na funksionojmë, do me thonë, edhe në mënyrë individuale, po gjithashtu e kemi shumë të nevojshme edhe funksionin në grupë multidisciplinar.
vazhdimisht do me thonë prej klientit që e pranojmë edhe prej diagnozës, ergoterapia bashkëpunon gjithashtu edhe me fizioterapeutët, me psikologët, me shumë profesionistë të tjerë shëndetësor, duke u fokusu gjithmonë të zhvillime dhe të produktiviteti i klientit. Greta, me shpuna juaj lidhe direkt me personat me aftësi të kufizuar. A më nëshmë nga të regu qka i ka ndimu një personit të tilë, prej se që ke fillu me apliku këtë terapi, le të themi, këtë metodë? Po, normalisht, do me thënë, ka disa histori të suksesit të cilat vetë që i kemi arritë deri tash me punën tonë. Ka pas raste, po e marrë një shembull. Veshjen, mazi veqemi të kë problemet neurologjike, pas një solmi apo një dëmtimi në tru, do me thonë qashtu që shetseku edhe arbanise mundet me pas vështirësi në veshje. Ergoterapia, që ka mujtë me ndimu edhe në shumë rase, që ka ndimu, është ndoshta përshtatshmëria për me u vesh me i vesh një par pantola në mënyrë të pavarur. Ka shumë shambull tjerë, do me thonë veqe mora një shambull të vogël, se mundet me pas një sukses edhe në me hongër një pjatë në supë. Po të bëtë në gjërat cilat janë shumë elementare dhe shumë të nevojshme. Shumë e gjerë, po shumë e nevojshme. Cilat janë probleme më dhe shpeshta që ju i trajtoni si do thot problem neurologik? Shpeshta problemet më shpeshta që ne i trajtoni janë pas sulmeve të trunit, ku pacientet me njëherë është e kufizuar lëvizja dhe një pjesë e trupit e ndjen të palëveshme, atër pacienti e ka të pamundur lëvizjet e gjyntyrve të trupit, ne si fizioterapeut në bazë të ushtrimeve të cilat ne ndjekim, dhe mund që pacientit t'i kryjë gjithë aktivitetet e veta jetësore, t'i bëjë lëvizjet e plota të cilat nuk ka pasur mundësi për shkak të sulmit që ka pasur, dhe gjithmonë gjatë sulmeve të trunit dëmtohet një pjesë e trunit dhe shpeshherë nevojitet patjetër rehabilitimi fizioterapeutik, për arsye që lëvizja të kthehet asa është e mundur. Mirë po nuk shpesher kemi edhe probleme ku në bazë të rehabilitimit që ne ndjekim e shohim që lëvizja po vjen shumë pak ose fare pak, atëherë në konsulta dhe me neurologun, po dhe me familjar, i tregojmë shpesher se keq ka mundim me arrit është kjo që kemi arrit deri tani, mirë po duhet ta dinë që rehabilitimet neurologjike marrin kohë shumë gjatë, nuk përfundon me një muaj, një vjet, mirë po kemi raste që trajtojna me vitet të tona, ka raste që kam hasur të pacientët që trajtimet neurologjike kanë zgjatur më shumë se 15 vite dhe pacienti thuja që është përmisu vetëm 50% ose ende më pak se 50%. Ndonjëherë ne neglizhojmë pas ndonjë aksidenti dhe themi që jemi gjithçka në rregull. Edhe aspekti emocional besoj që është njëra prej pjesëve të rëndësishme që duhet trajtuar. Si ndikon kjo në neurologjinë tonë, në pjesët tona? Po, kemi shumë raste që kanë probleme apo aksidente. Edhe shpesher nuk preket vetëm një segment, mirë po tek problemet neurologjike ne dimi që kemi dëmtimet nervave periferike, shpesher edhe lëndime frakturave të dorës, kemi dëmtimet nervave të asaj zone, pastaj duhet trajtuar pa tjetër edhe regioni ku ka ndodhur fraktura. Mirë po shpesher këto probleme kanë ndikim edhe në aspektin psikik, për arsye se pacienti e përjeton shumë keq, edhe kur e sheh që ka munges të kufizimit të lëvizjes atij segmenti, atër ai automatikisht e regjistron trunë vet se çfarë ka ndodhur me atë segment dhe pse nuk ka lëvizje, edhe fillon të mendon gjonat negative dhe shpeshherë ato ndikojnë negativisht tek pacienti. Pacienti asnjëherë nuk e kujton që është efekti i kohës, është koha ajo e cila e jep edhe shërimin, për arsye se janë disa faza, etapa që duhet me i kalu patjetër edhe nuk varet me njëherë që një dëmtim shërohet shumë shpejt, ka dëmtime që shërohen shumë nga dalje. Pastaj pacienti ato e merë negativisht, e fut në aspektin psikik, edhe dimi që ka njëherë kur pacienti nuk është mirë në aspektin psikik, edhe shërimi është shumë i gadashëm, ka rast edhe shërimi nuk mund vije fare për shkak të proceseve apo për shkak të problemeve që i ka shkaktu vetë veti. Por, sa po ndodhë një praktikë kemi tilë, a kemi tash pacientët të cilët po bashkëpunojnë ngushtë edhe me psikologët, këtë rast edhe me fizioterapistët, a është duke u praktikuar një kulturë tilë, themi shëndetësore? Po, kemi shumë raste që kemi bashkëpunime me psikologët, për shkak që kemi pacientë që ka lëndime të gjymtyrve dhe i ndjen fare pak.
Kemi pacienta që trajtojmë që janë në karrocë, edhe ai momenti që ndjen që funksioni i këmbës ka humbur, atëherë ai është i prekur në aspektin psiqik. Shpeshherë ne ka raste që nuk e trajtojmë me terapi fizikale, ka raste që vetëm bisedojmë me pacientin dhe ja sqarojmë të gjitha mundësitë e shërimit të tij, të gjitha problemet që ai ka, të gjitha mundësitë që mund vijë drejt të shërimi dhe pastaj mas një kohë fillojna me trajtim fizioterapeutik. Është një urë lidhëse mes fizioterapeutit edhe psikologut. Mirë po tash, si që të cekë dhe gresa, urë lidhëse është edhe ergoterapia me fizioterapin, sepse kemi pacienta që duhet fillimisht i dërgojmë të ergoterapeuti, pastaj të kthehet të fizioterapeuti për trajtim. Që metoda përdorni për trajtimin e këtyre problemeve neurologike që jemi duke diskutuar? Përmes seancave terapeutike, do me thonë përveç pjesës si që cika edhe pak ma herët për terapit që i bojmë për pavarësimin, na mere me, do me thonë, është e lidhur ngosht. Ashtë program specifik, do me thonë, qushë e thashe dhe ma herët, e bojmë një plan individual, duke u bazu edhe duke u fokusu tek problemet apo vështirësit e klientet. Përveç seancave, na gjithashtu të dizajnojmë edhe mjete adaptive, do me thonë me bo përshtatshmërin e mjetëve për me bo të mundur kryrje në aktiviteteve në mënyrë të pavarur. Atëra, jam vetëm persona me aftësi të kufizuar që ju ndihmon ergoterapia apo dhe të tjere që mund të kje ndoshta nga dalsim ose ngecin në procesin jetësor? Një pyetje shumë e mirë faktikisht, se përveç aftësisë së kufizuar, ergoterapia mundet me ju ndihmua dhe personave me zhvillim tipik, në qofë se veç ju shfaqen vështirësi në kryrën e disa aktiviteteve. O dhe janë mësë nga dalë që me sigurinë në detyra dhe qka të qofta jo. Mirë të shumë, shfa nga ka përgatitur Albiona? Po, Mirita, në fakt një fush e re, por shumë nevojshme si të mos për ata të cilët janë persona me aftësi të kufizuar, kështu që ne kemi vizituar hendikosin për të parë se sa po ju ndihmon atyre kjo terapi. Shke kalu? Hajde, shkojmë bashkë? Ani pse një fush e re, ergoterapia tashmë po ju ndel në ndim personave me aftësi të kufizuar, sidomos fëmijëve. Hajde, vazhdojmë, apo e tërheq karrigën me ujë? Për mes aktiviteteve të ndryshme, si kjo me thyerjen e shpagetave, i cili bën të mundur zhvillimin e motorikës fine, ndërsa bardhja atyre me lugë adaptive, ndimon koordinimin sy me duar. Qa kena me po? Kena me i marë që shto copat e shpagetave, marit e qëto, hajde unë po i marë të tjerat. Ta shiko mu, kemi me i thy që shto ka dole bashkë. Hajde shikoje, marë edhe ti, mos e lësho këto prej dorës, marë, marë ti të dora, t'lumët, hajde me i thy që shto si kurun. Marë lugën, tash, një, dë, tre, kena me e marë, qështu, edhe kena me i qitë këtu. Hajde. Bravo. I merë këtu, andi, shikom të sytë, shikom të sytë. Shikoj e lugën, shikoj e lugën, një. Shiko këtu, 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 këtu. Hajde. Merë vetë tash, merë vetë. Bravo, t'lumët, super, t'lumët, super, bravo! Edhe loja bowling jep të njëjtat benefite. Tash kemi me bu bashk, kemi me lujt lojën e bowlingut. Bravo, Andi! Lumë, të lumë. Se, një, dë, tre. O, për pak. Hajde. Një, dë, tre.
Një shprehi e domosdoshme shëndetësore është ajo e pastrimit të duarve, kun nga ky akt, ky djalosh do të mësoj pavarësimin e nevojave të tij. Qandi, a shkojmë bashkë me pastru duart të tualetit? Haj. Apo e shënuen? Hajde. Bravo, Hlung. Bravo, edhe tjetrën. Hlung, super. Hajde ta shesim shampon pak. Ndale ujen. Bravo. Mendoj se durëm të bush. Hajde ta shë pastroj kështu me zvete. Edhe kështu. Edhe kështu, shifa mu, edhe kështu. Hajde ta shë lëshoj e ujen prap. Ljun. Hajde shamponi këtej. Edhe anën tjetër. Edhe këtej, edhe këtej. Bravo, t'lumë, super. Hajde, ndale ujën tash. Hajde, me marrë të balon. Merë me i tërë durë të andi? Tëri durë. Edhe vendosët të shporta e mbeturina. Bravo, mi! Toke, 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 shumë. Shumë, shumë, shumë. Edhe me tjetërën. Bravo. Jemi rikthyer sërish në studio, do doja të ndalem pak edhe te disa probleme që janë shumë aktuale, që po ndikon edhe stili, mënyra e jetesës që po e bëjmë, problemet me qafën, qëndrimi i ulun, më pas me fund shpinën, me këmbët e të tjera. Sa po arrini të keni pacient të tillë, po në fakt trajtohet me sukses? Po, shpeshherë kemi cekë që jeta dinamike që na e bojna, edhe pastaj jeta kanë ndiku që teknologjia zhvillohet shumë kohët e fundit, me zhvillimin e teknologjisë ka sjellë shumë probleme ndryshme tek njerëzit. Dhe më thonë, qëndrimi kohët gjatë ullën para kompjuterit, qëndrimi kohët gjatë ullën në për zyre, ka ndikuar që pacientët e kenë shpesher dhimbje dhe të qafës. Këto dhimbje të qafës ndikojnë negativisht e pacienti ku shpesheraj përves simptomave të ndryshme që na i sjellë, thot edhe kam fillu, thot edhe të ndihem jo rahat, kam fillu si kur ndihem përsën një dytë në vetën time. Gjitha këto ka ndikuar që muskujt e ti të shtërngohen, pastaj me shtëngimin e muskujve, japet presion arterjeve, japet presion venave, japet presion edhe nervave, dhe pastaj se rezultati nga cmimit e tyre paraqiten simptoma si që janë dhimbje koke, ushtim në vesh, marra mendje, pirje të durve, pastaj kalon edhe me therje gjokësi që shpesher pacientët vizitojnë edhe kardiologën. Dyshojnë me probleme me zemër. Dyshojnë që kanë probleme kardiovaskulare dhe gjithë shka që ndronë mirë, po gjitha këto i siel dhe më thonë dhimbjet e qafës. Qëfar të bëjmë nëse neve në shfaqin gjithë këto simptoma që besoj që edhe ne i kemi për i neglizhojmë? Po, ne shpesher japim zjedhe më thjeshtë shtrajtim i tyre. Nuk duhet lejmë të apo të janë ashkallojmë të simptoma. Shpesher ne vetë veti ju i shtymë, thëmë jo kalon me kalimin e kohës, mirë po tek problemet e qafës apo problemet të cilat janë të lidhëra me boshtin korizor, atëherë ato vetëm sa shkojnë të përkesohen. Për arsye se ajo kalon gjithmonë me një stas tjetër, edhe pastaj kur kombinohen 2-3 problemet e tjera, është edhe pak vonë edhe shumë ma vështirë të bëtë trajtimi tyre. Shtu që gjithmonë shpesher kër ne kemi dhimbja apo simptomat të cilat na u paraqiten, është mirë të konsultohet spaku mjeku familjar, pastaj mjeku familjar i rekomandon se çfarë duhet bërë tutje. Ose të shko të ortopedi, ose të fiziatri, të neurologu. Të pak të ta kemi rekomandimi, se ndo njëherë ne udhëzohemi edhe vetë, mund të bëjmë ndo një dëm tjetër, pavarësi që kemi një në trupin tonë. Ergoterapia, sa është e shfaqur, në fakt, sa njerës po e kërkojnë këtë trajtim përveç hendikosit, si mund të apërfshimë shumë këtë lëmitëri? Faktikisht, këto dhe më thonë mundën me nëndimu shumë edhe kolegët, si që janë fizioterapeutët edhe psikologët. Duhet dhe më thonë me qenë njëherë kogjat të mirë informum për me i rekomandu edhe me i referu krejtë klientat që ka nevoj për ergoterapin, se në munges të informacionet, disa prej fizioterapeutëve apo psikologëve këtu në vendin tonë, nga njëherë din me krye dhe punën e huj, do me thonë të një profesionisti tjetër shëndetësor, në munges informacione për me referu të kë personi adekuar. Po në rrasë që një prind, vërin që fëmija ti ka ngecë,
pse duhet të kërkoj ndihmën e juaj më saktë? Çka duhet të vërejë te fëmia e tij për të ardhur tek ju? Fillimisht, na zakonisht rastet kur i marrim të rekomanduara prej fizioterapeutëve, sepse ergoterapia është kogja e lidhë fort zinxhir me fizioterapinë. Në momentin që Arbanisi e sheh që një pacient i tij ka nevojë për karrocë, në momentin që çaj person ka me u vendos në karrocë, ka me marrë karrocë me pas në përdorim për të njëjtën, fillimisht me njëherë mas Arbanisit çaj klient do të marrë të on për me mësu qysh me u përshtat me karrocën, me mësu transferin, qysh ka mu qu prej kauqit vetë me pas të mundur me ullë në karrocë, ose anasjellas prej karrocës në shtrat, apo në karriga, apo do me thonë, është e lidhur te për ngosht. Po, kjo sigurisht po e prek edhe pjesën emocionale, apo? Po, normalisht që po, se në momentin që veç një person ka me u referu për me fillu me përdor një karrocë, na mundemi me kuptu që është kogja e vështirë për pjesën emocionale, faza e pranimit, me pranu që ti tash karrocëa ka me konë një pjesë pandashme. Fillimisht duhet me punu në pjesën e motivimet, duhet me pranu, duhet me fillu me praktiku që vish me dit na që qëtë det, ka me konë me karotë. Edhe me pranu, sigurisht. Dhe shta ndërlidhëm të grejsa pak, për asu se në kuadrë fizioterapisë, ne kemi edhe një lamit veçantë që ne i quimi terapia e punës. Më thonë, terapia e punës ka qenë një degë që ka zavënsu ergoterapinë, edhe për ne jo ka qenë në të vërtejt e fështirë, fillimisht e kam përdojë neurologët, të cilët pas dëmtima probleme ndryshme që kanë pas pacienti, i ka rekomandu se si të bëjë lëvizje. Shpesher ne kemi rekomandimin nga neurologët që nga të regon, thëtë të pysni fizioterapistin se si të bëjë lëvizje, se si të ngrijet nga shtrati, si duhet vendos këmbët. Pastaj, ne kemi qenë ata të cilët kemi rekomandu që në basë terapis punës, do më thonë, të jam sëmë lëvizje të adekuate pacientit, po tash me futje në ergoterapis, ne mund të themi si një disiplinë mjekësore është shumë më lehtë edhe për neve, për arsye se ne trajtojmë problemet motorike, dërsa pastaj e dërgojnë edhe pa tjetër të ergoterapistit që le krymë punën e vetë, se na jam mësëm pacientit apo klientit të tyre se si të veproj me jetën e përdeshme, si të ullet në karrocë, si të ngrihet, si të pastroj sytë, si të krej flokët. Për neve shumë më lehtë, për arsye se ne vetëm fokusohemi tek problemi, i pacientit e trajtojnë problemin, dërso ergoterapisti e këshillon si ta jetë jetën pasaj. Atëherë kemi edhe një material tjetër, Albion, për çfarë ka të bëj? Po, Mirita, me temën cilën vetë se po flasim, sigurisht që lidhen edhe aktivitetet sportive, ku besoj që janë të domosdoshme për të arritur një rezultat, kështu që përveç kronikës, do i shohim se cilat janë ato të cilat ndihmojnë më së shumti. Noti është një nga sportet më të dobishme për njeriun. Konsiderohet i tillë sepse është i vetmi sport që vën në funksion të gjithë muskujt e trupit. Edhe muskujt të cilët rallëherë janë aktiv gjatë jetës së përditshme. Kjo disiplinë bën të mundur tendosjen e muskujve, duke rritur fleksibilitetin dhe zgjatjen e muskujve të ndryshëm në trup. A ju po ashtu ndimon në shlirimin e energjisë negative, apo dhe shlirimin e toksinave trupore që pengojnë tendosjen muskulore. Noti gjithashtu është i këshilueshëm sepse ndimon dhe forcon zamrën, pasi përbën një ndër sportet më të pasura me lëvizje dhe teknikë. Ushtrimet apo aktivitetet e tjera fizike janë më specifike, si që është vrapi ose qiklizmi, ndërsa noti është gjithë përfshirës, duke bërë të mundur vënje në lëvizje të gjithë trupit. Nëse bëni ushtrime fizike ose vrap, pasaj këshillohet gjithmonë të bëni pak not. Kështu, pas ti do të ndjeni më aktiv dhe energjik. Noti gjithashtu përpunon siluetën tuaj. Së pari, angazhon të gjithë muskujt tuaj dhe i zgjat ato. Së dyti, shpenzon shumë energji. Dhe së treti, mobilizon rezervat yndyrore pas 40 minutave.
Ajo që është më e rëndësishme është se kjo disiplinë rrit cilësinë e jetë. Prandaj, rekomandohet që të ushtroni 3 herë në javë me një kohëzgjatje 30 deri në 45 minuta. Jemi rikthyer sërish, jemi gati në pjesën e fundit, pra jemi duke trajtuar trajtimin e problemeve neurologjike, njëra ndër to ishte edhe sporti, e cila janë sportet që më së shumti në fakt preferohen për aksidente, më pas për problemet të ngjashme neurologjike që i diskutuam. Po, në kuadër të riabilitimeve neurologjike futet edhe hidroterapia. Është një prej drejtimeve të cilat na ndihmon patjetër që pacienti të arrijë lëvizjet e veta të cilat nuk mundet t'i kryjë jashtë ujit. E dimi që në brendësi të bazeneve ku ne kemi edhe bazene adekuate specifike për trajtim në këtyne probleme neurologjike. Atëherë uji është ai i cili ndihmon që të bëhet një lëvizje pak më e lehtë edhe pak më e plotë, kështu që shpesh ne rekomandojna pacientët të dërgohen edhe në pishinat e notit, jo në fazën e hershme kur pacienti vetëm ka pasur dëmtim neurologjik, mirë po jo në ato fazat kur pacienti ka filluar ta merr veten, të fillon të ecë mendimin e shtagave të ndryshme apo ndimin e shëtitoreve të ndryshme, atë rekomandohet të pacientit të dërgohet në hidroterapi, të fillojmë me seancat e notit, mirë po gjithmonë në përcjellje të vazhdueshme dhe të pandashme nga personi apo nga trajneri i cili i bën edhe këto trajtime të hidroterapisë. A janë pishinat e zakonshme apo banja? Se ndonjëherë ne shkojmë edhe nëpër banja, të cilat ndoshta jo çdoherë janë të preferuara për ndonjë problem që mund ta kemi. Te këto problemet neurologjike kemi edhe pajisje specifike të cilat ne i përdorim për pacientët e caktuar. Mirë po rekomandohen që të jenë pishina jo të thella, se pacienti duhet patjetër ta ndiejë që e prek tokën, për arsye se jap gjithmonë siguri. Jam pishina ku pacienti ka mundësi ta vendosë dorën apo të mbahet sa do pak, për arsye se prapë jap siguri. Mirë po shpesh rekomandohet të dërgohet nëpër baja, mirë po edhe nëpër baja bëhet një farë plani për trajtime apo plani i trajtimit, edhe pastaj mundet me filluar në përbaja apo edhe në për pishinat të ndryshme. Atëherë, sa i përket ergoterapisë, cilin sport e preferon për trajtim? Vashmërisht prej diagnozës së klientit, do me thonë ka disa raste në të cilat preferohet note, ka disa tjetër që preferohen ushtrime fizikale, nuk është diçka specifike. A ka ndodhur që pas trajtimit me ergoterapi në fund të jetë i tërë funksional klienti juaj? Kjo do të thonë është një çështje pak më e gjerë. Vashmërisht prapo e them problemit që e ka raste, do të thonë na nuk punojmë asnjëherë, e dim që nuk mundemi me rikthy një aftësi 100%. Po krejt na çka mundemi me bë është me pasë sa aftësi ka. Qëllimi jonë është vetëm e bo jetën e vetë në mënyrë të pavarë. Sa nga që më prindrit të sjellin fëmijët me që kanë të gjitha mundësit dhe papages në hendikos? Na jemi të punu shumë për me arrit të vedisimin për ergoterapin tek të gjitha familjet që ka nevoj për neve. E si ndihet një person kur ju vetë se filloni me praktiku këtë terapi? A mundesh me na përshkru pak si e përballon, si e përjeton? Në fazën e pranimit, na në Hendikos funksionojmë si grup multidisciplinar edhe jemi të lidhur zinxhir me njëri tjetrin. Me pjesën e pranimit që ka me fillu me seancat, ka me punu, ka me krye aktivitetet, punon në pjesën e zhvillimit të emocioneve psikologu. Në pjesën e problemeve fizike, të na do me thonë fokusohet fizioterapeute. Në kryrën e aktiviteteve, do me thonë punojmë në ergoterapeut. Po, e kur vjen rralla tek ju, si ndihet ai person, si e përjeton? Normalisht, deri sa të mbrinë të onë, psikologu e bëm punën e vetë edhe është motivun. Dëmë tonë e mërë shumë e qëtësi. Shumë e qëtësi edhe me motiv. Ndërsa të këni, të këto problem neurologjike, si se të seka më maherët, kozë gjatë e atyre shumë e madhe,
Gjithmonë duhet pasoj kujdes që nuk duhet të bën shpeshherë ushtrimet e njëjta për arsye se te pacienti ndikon negativisht edhe ai lodhet nga ajo. Dhe shpeshherë koha e fillimit pacienti e pret me shumë dëshirë dhe me shumë kënaqësi. Mirpo nëse ushtrimet janë prapë të njëjta dhe të vazhdueshme, pacienti me kalimin e kohës, me kalimin e vujve fillon atë lodhet. Kështu që shpeshherë ne i bëjmë edhe ndryshimin e terapive. Për shembull, nëse kemi filluar me terapitë e njëjta, atëherë fillojmë bëjmë terapi të cilat janë më atraktive për pacientin. Gjithmonë mundohemi të sillim modele të reja, mundohemi të sillim ushtrime të cilat janë më argëtuese dhe gjithmonë duhet patjetër që pacienti t'i japet motivim i madh se jemi ofër edhe kur e dim se për shkakun shërimi është. Vanessa luan rol këtu edhe komunikimi me pacientin, sepse nga ajo që ju kam vizituar një herë kam pa që jeni shumë bashkëpunues me klient, a e motivon kjo që mos dorëzohet të vazhdoj deri në sukses? Po, motivimi është çelësi bazë e rehabilitimeve neurologjike. Shpeshen një motivim sot doj vogël, lëvizja është më e madhe. Duhet patjetër të motivojmë sepse është qelësi edhe njëherë i suksesit pacientit, që ose pacienti është nervoz edhe vetë terapeuti është nervoz, atëherë edhe seansa nuk mundet kemi sukses. Jemi gati në fund, po a ka persona që nuk munden të i nështruhen, do thot, fizioterapisë me probleme neurologjike? Kush nuk guxon? Po, janë ata neurolog të cilët e cekin se kur duhet na ta trajtojmë dhe kur duhet jo. Janë, po, ka me siguri po, që vinë të kju pa u konsultuar me neurologun dhe besoj që ju nuk e bëni jo, një gjithë. Jo, nuk e marim, në shpesher e rekomandojnë pa tjetër që ta bëjnë një kontrol të neurologu, për arsye se ka shumë së mundjet të cilë vetëm kam fillu dhe staza zhvillimit vëtë se ka fillu, atër është e ndalu me rëpsisht që të trajtojt me fizioterapi, atër dërguhet të neurologu, kemi shumë rase që përsham ka ardhë për fizioterapi dhe kemi rekomanduar shtrin në spital për shkak që smundjet që është pritë që është duke ardhë. Janë smundja ku për shembull kemi me tumorët e ndryshme të trurit, ku me zhvillimin e tumorit apo edemave të trurit, atëherë smundja vetëm vije dhe përkesohet gjithmonë më shumë. E dimi që roli i fizioterapist në atë kohë është shumë i vogël dhe rekomandohet patjetër që dërgohet në për qendra neurologjike, ku janë qendrat e specifikume për këto trajtime. Atëherë nuk merret me fizioterapi. Shikohet procesi i zhvillimit të smundjes edhe pastaj vendoset se si duhet vepru pacienti. Po, cila është porosia juaj me që jemi krenë në fund Gresa? Mos me hezitu, gjithmonë kur kemi ndim, me e kërku ndimën që na duhet. Po, a keni ndonjë porosi për shikuesit tonë? Porosia e fundit ne si mjek gjithmonë i rekomandojnë atë që të merren me sport. Sporti është një prej aktiviteteve që i parandalon shumë sëmundje. Kështu që rinia sa më shumë të largohen prej teknologjisë dhe të drejtohen fushave të sportit. Faleminderit për kohën që ndatë me ne dhe informacionet. Gjithashtu faleminderit. Faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, ju ftoj të mos e ndroni kanalin, vazhdoni të jeni me Klan Kosova, ju dëshiroj weekend të këndshëm dhe takohemi javën e ardhshme ku do ta përfundojmë edhe këtë sezon. Mirupafshim. Ky emision mbështetet nga Biohit.